Paraditën e sotme është zhvilluar seanca gjyqësore për dy të rinjtë arrestuar gjatë protestës që u zhvillua në Durrës dy ditë më parë, ku kërkoi drejtësi për vrasjen e Klodian Rashës nga një efektiv i policisë. Mbitarë rëndonin fillimisht dy akuza për veprat penale, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme dhe përhapja informatave të rreme që ngjallin panik. Pavarësisht kërkesës së organit akuzës për detyrim paraqitje, arrestimi i tyre është vlerësuar i paligjshëm nga gjykata dhe është urdhëruar lirimi menjëhershëm dhe mosmarrja e asnjë mase tjetër sigurie. Së pari duhet theksojmë që prokuroria u zgjidhur nga kërkesa për konsumim të veprës penale 267 për hapje informacioni të paligjshëm. Gjykata konstatoi me kërkesën tonë pasi shqyrtoi provat që arrestimi i personave është i paligjshëm sepse ato nuk janë organizatorë të tubimit, kanë integritet moral dhe qytetar. Në këto kushte arrestimi u konstatua i paligjshëm dhe nga gjykata u vendos lirimi menjëhershëm i dy të arrestuarve dhe mos marrë asnjë masë tjetër sigurie. Pas seancës gjyqësore, riu shoqëri Myrtollari, që akuzohej si një nga organizatorët e protestës, tha se nuk kishte prova, prandaj gjykata e hodhi poshtë akuzën. U vendos që arrestimi ishte kundraligjshëm, nuk kishte prova që ishim organizatorë. Dhe morë vendim që në tishtë ishim të liroshim me njerë. Artion Barjamaj, pasi u vlerësua i paligjshëm arrestimin nga gjykata dhe urdhërua lirimi menjëhershëm, u shpreh se kërkesa për drejtësi për vrasjen e 25 vjeçarit nuk ka ndryshuar, ndërsa thekson domosdoshmërinë e reformimit të policisë së shtetit. Realisht unë mendoj që ka dy rryma në policinë e shtetit. Është një rrymë që ka policë ndershëm që marrin atë rrogën e thjeshtë të kujdesen për familjen e tyre. Është edhe rrymë tjetër në policinë e shtetit që është kryer në një polici politike. Pra një polici që është në urdhrat e kryeministrit dhe bën çfarë do të thojë kryeministri duke thyer ligjet e shtetit shqiptar dhe kushtetutës shqiptare. Kështu që nevoja për reformimin e policisë shtetit është e domosdoshme. Dorëheqja e drejtorit përgjithshëm policisë të shtetit është absolute, sepse ka shpërfyturuar komplet këtë institucion. Kështu që nuk e di se çfarë ka ndodhur ditët e fundit, po kërkesa për drejtësi për djalin, për Klodianin është prapë absolute. Pra kjo situata është aksident, është komplet absurde dhe nuk bën sens fare.